Përshëndetje, po, sot me kostum se për pak marrim në dorëzim progres raportin e Komisionit për Shqipërinë dhe kemi konferencën e shtypit. Pa dyshim që pjesën e Luanit në projektbuxhetin 2026, që sapo ka shkuar në parlament, e zënë pensionistët, për të cilët e nisim vitin e ardhshëm me 100 milion euro shtesë përveç indeksimit. Në 2027 e dyfishojmë shtesën 200 milion euro, plus indeksimi 45 milion euro. Në 2028 e trefishojmë 300 milion euro, plus indeksimi 46 milion euro. Në 2029 e katërfishojmë 400 milion euro, plus indeksimi 47 milion euro. Dhe në 2030 e pesëfishojmë 500 milion euro, plus indeksimi 48 milion euro. Pra, janë rreth 1.7 miliard euro më shumë që pensionistët do të marrin mbrapsht nga investimi i tyre për mandatin tonë të katërt qeverisës. Por, nga 1 janari 2026 do të rritet dhe paga minimale për 307.850 punonjës, të cilët do të marrin shumën e premtuar 500 euro, e cila do të jetë e para, po jo e vetmja rritje e këtij mandati, ku paga minimale do të arrijë 700 euro. Jo vetëm kaq, po siç e kemi premtuar, qeveria do të subvencionojë për një periudhë 9 mujore me 90 milion euro edhe shtesën e kostos së sigurimeve për të punësuarit në sektorin privat. E pra, ja kështu, fiks kështu, ky jam unë dhe këta jemi ne. Them dhe themi atë që bëjmë dhe bëjmë atë që themi. Dhe ato 83 mandate që ju na dhatë për të qeverisur Shqipërinë në mandatin e katërt dhe për ta ulur në tryezën e Bashkimit Evropian si të barabartë ndër të barabartët, janë 83 arsye më shumë se sa deri dje për të mos fjetur gjumë, për të punuar pa pushim dhe për t'ju kthyer ju me të gjithë pasionin, vullnetin, këmbguljen, durimin dhe dashurinë e mundshme, të gjithë atë që ju na dhatë. Një besim të jashtëzakonshëm që është privilegj i jashtëzakonshëm.